Jemi rikthyer tash në studio prap, jemi tash në intervistën e parë për edicionin e sotëm. Kemi kënaqësinë që ta zhvillojmë me zëdhënësin e kompanisë kosovare për distribuim të energjisë elektrike KEC, Lulzim Krasniqi, me të cilin do të flasim për KEC përdorimin e energjisë elektrike dhe fushatën rrymat kushton më lirë. Mirëmëngjes sot Lulzim, mirë se erdha. Mirëmëngjes. Na sigurojmë në studio. Me një kampanjë shumë qelluar dhe me një problematikë që ekziston gojja një kohë gjatë në Kosovë, apo jo? Po e vërtet. Fatkesisht po, është një fenomen i shëmtuar në shëqërinë tonë, do thosha, i cili vazhdon të jetë evident. Dhe ne kemi ndërmarrë tash e disa muaj me radhë një fushat për vetëdijsimin, respektivisht informimin e opinionit publik, për pasojat që kushdo që meton të kesh përdor energjinë elektrike mund të ketë. Fushatën e kemi emëluar rrymat kushton më lirë. Dhe për një shpjegim më të thjeshtë, ndoshta ishte mirë për opinionin, rrymat kushton më lirë, kuptimin, sepse sado që një konsumator shpenzon energji elektrike gjatë një muaji, kuptohet në mënyrë ligjore, i del shumë më lirë se sa nëse atë e keq përdor, rrjedhimisht nëse kapet duke keq përdorur energjinë elektrike, e pasojat më pasaj janë shumë të mëdha. Çfarë pasojë kanë prafërsisht? Tash e para punës, pasoja e parë unë do të lidhja me aspektin moral. Pra vetë momenti kur ekipi KEC-it e zë një konsumator duke kështëpërdorur energjinë elektrike, nuk është një akt i lartë moral, por goxha jote, pra është një akt i shëmtuar, apo jo. E dyta është se në vendin e ngjarjes, ekipet përkatëse të KEC-it të bëjnë një kontroll të gjitha pajisjeve elektroshtëpiake që një konsumator shtëpiak ose biznes mund t'i ketë, që i përdor pra, dhe bazë të tyre bëhet një proces verbal lidhur me fuqinë shpenzuese që ai konsumator e ka. Dhe në bazë të saj, ky proces verbal dërguhet në departamentin përkatës të KEC-it për llogaritjen e atë që ka quhet në energjetik rikthimit të humbjeve. Rikthimi i humbjeve nënkupton kthimin e humbjeve, kuptohet me para, që një konsumator i a ka shkaktuar kompanisë brenda një periudhe të caktuar. Dhe rikthimi i humbjeve është i ndarë në dy kategori, për konsumatorët shtëpiak dhe për konsumatorët komercial, për bizneset. Kjo nënkupton se bërësisht prej, si që thash, fuqisë pajisjeve elektroshtëpiake, nëse është konsumator shtëpiak, atëre në bazë të shpenzimeve që ai konsumator supozohet që mund t'i bëj brenda një muaji, e kjo llogaritet përmes një formule, e cila është e aprovuar nga autoriteti përkatës, i bartën atij në faturën e radhës, po për 6 muaj me radhë. Do thotë, sa shpenzon brenda dite, supozohet, dhe ajo llogaritet për 6 muaj. Ndër kaq për konsumatorët komercial, llogaria bëhet njëjtë sipas fuqisë së pajisjeve elektrike që ai i përdor, por deri në 12 muaj. Dy fishohet. 12 muaj, po. Dhe për gjatë vitit 2023, për shembull, kemi pasur shumë raste të tilla. Në fakt janë 6.710 raste, për të qenë më korrekt, që janë kapur duke e keq përdorur energjinë elektrike, dhe të gjithë këta, të gjithë këtyre u llogaritet kjo faturë, të themi, për rikthimin e humbjeve të shkaktuara. Faturat variojnë njëra prej tjetrës, natyrisht prej kapacitetit të shpenzimit energjisë elektrike, por për kuriozitet do të përmendja një rast që për gjatë vitit 2023 është shuma prej 52.000 e ca euro që një konsumator komercial është detyruar t'i rikthejë KEC-it për shkak të humbjeve që i ka shkaktuar. Po, mbi 52.000 euro vetëm një operator, do të thotë.
Shumat e tjera 20.000, 30.000, 20.000, 10.000, këto janë shumë zakonshme. Po kjo ishte më e larta për vitin 2023. Identifikohen kryesisht nga keci, apo ka edhe qytetarët cilët bashkëpunojnë me kecin edhe i raportojnë vazhdimisht raste të tilla? Natyrisht, i pari është keci, ai që bën identifikimin e keqprodhuesve të energjisë elektrike, por patmirësisht kemi edhe bashkëpunim të mirë me qytetarët e Kosovës. Ata thrasin në qanën për thirrje, ose dërgojnë email, gjithnjë me konfidencialitet të plotë, sepse është çështje e ndihshme, por raportojnë raste të tilla. Kështu që ne i falenderojmë ata dhe kushdo që bashkëpunon në këtë aspekt. Në çfarë forma tjera, për shembull, keci identifikon vjedhjen e mundshme nga një konsumator? Tash... Apo s'bën me kallëzim, se tani ata e ndrojnë metodën? Jo, nuk ka si të ndrojnë metodën, po edhe nëse ndërrojnë, nëse mendojnë se ka ndërruar, kitë si ka pajisjet e sofistikuara për të zënë të gjithë ata që e kesh përdurin në energjinë elektrike. Nëse cilin transformator, janë të instaluara disa pajisje, të cilat e mosin sasinë energjisë elektrike cila futet në transformator dhe shpërndarit diri të konsumatorit. Ai transformator ka një kapacitet, njësi që ka dhe është energjia elektrike që futet në të. Dhe kjo rrje dhe energjisë, kjo sasi energjisë duhet me do e mos të përkoj me shumën e parave që u faturuat ati grupit të familjeve ose konsumatorëve. Dhe nëse këtu ka një ndryshim, atër me njëherë një ndryshim, atër me njëherë linë dryshimi se ndikush po e kështë përdojnë energjinë elektrike. Për te i kësaj, sepse jo me do mësë duhet pritur dhe në fund të muaj, dhe sa të bëhet logaritë e tjere tjere, por vërrejet edhe një lojnë bingarkese në atë konsumator, sepse aj që e kesh përdur në gjinë eretike, e kesh përdur për te kapacitetit të lejuar, dhe kjo shkakton edhe ngarkese. Kështu që këtu janë disa nga format, zakonisht kesh përdurimet kanë të bëjnë me lidhje direkt në rjetë, që nuk kuptan, anashkallim i njësorit elektrik, rrëdhimesht energjia elektrike që futet dheri të konsumatori për të fornizuar me energjia elektrike, nuk faturuat fare. Këto janë raset të zakonshme, ndërka që dje, me qënë se ishim në rajonin e Prizrenit pikrisht me mediumin tuaj, dhe në përcjellje të policisë së Kosovës, ishim dëshmitar në tri rastet për të cilat paraprakisht dyshoj se po e kesh përdojnë energjinë elektrike, të trija ishin biznese, dhe rezultoj se të trija po e kesh përdojnë energjinë elektrike. Në rrasin e parë patëm të bëj me një shkyqje para prake nga distanca, sepse keci ka përveç njësorve digital, se li ti kanë oja të gjithë, është duke instaluar vazhdimisht edhe instaluar smart, njësor smart, të cilët komanduen nga distanca. A janë të forma me cilat mund të përëndalojmë të dukuri? Ose që ka duhet të aplikuar në shantarëmen? Natyrisht se kjo ndihman edhe në përëndalimin, po aji që kondërmen të kesh përdur, fatkesisht aji e kesh përdur atë, po e mira kësaj punër se mund të identifikohet shumë letë. Dhe si që thash këtë si ka për këtë pajisje shumë të sofistikuara, që ka u avështirësën atyre këtë. Dhe ishim dëshmitar pra në tri raset të tila, ku njëri ishte shkyqyr për shkak të mos pagesës e borxhit dhe kështë të bërë lidhje direkt në rjetë. Normalisht ai në raset tilë shkyqyr, pas të e vazhdojnë procedurat e tjera se që i përmenda, dhe dy raset e tjera kishin të bënin njëri me lidhje direkt në rjetë, duke janë shkaluar një surin elektrik, dhe rasit i tretë kishte instaluar një kablo, por pa njësor fare. Dhe më thonë, nuk ishte njësor, është edhe kjo është keqë përdërim, në të tri rase konsumatorit janë shkyqur, dhe qëpar në ndodhë si pasoj e radhes për tej rikëthimit të humbjeve që e përmenda në fillim, është se gjitha këtë raste, pra proces verbalet e tila, dorëzohen në departamentin ligjor të kecit, prej ku me pasaj para përgaditën për gjykatat kompetente, sepse kesh përdorim i energjisë elektrike përvec se është i papranueshëm, si i tiju është edhe i dënueshëm, si pas ligjeve në fuqit të Republikës e Kosovës. Dhe vetë
kodi penal i Republikës së Kosovës, e cilësan këtë si vjetit të shërbimeve. Pikrisht, njeni 314 i kodit penal, e fut pra kështë përdorimin e energjisë elektrike si vjetit të shërbimeve, qka kushdo që e bën këtë, përveç se dënuat me gjopë, mund të dënuat edhe deri në 3 vjetë me burgim. Deri në 3 vjetë. Dhe pësë është vepër penale. Por, më këmë qef pak me ditë dhe këtë idejn e kyqes direkte. Përmende pak ma herët që ka rast dhe të shpesh të abrit që kyqen direkt në rjetë pa njësur fare. A me ndonë që instalimi i rrymës në për lagjë ose në për hapsirat në qytet në në tokë kish mujtë me kriju një loj bubble mes kyqes direkte të klientit me kecin? Tash, aty ata mund të gjenë, natyrës se kjo mund të ndimoj, po konsumatorët gjenë edhe forma tjera, sepse manipulojnë edhe njësorin. Nëse nuk ka asë një form tjetër, ata manipulojnë edhe njësorin. Por manipulimi njësorit është po ashtu një gjë shumë e thjeshtë për të verifikuar nga keci, sepse janë njësor digital ose smart, ku çdo ndërhyrje nga jashtë mund të verifikuat shumë letë. Dhe natyresht se mund të kapët edhe në ato momente. Kështu që është pa mundur që një konsumator të kështë përdur në gjirë elektrike pa u kapër. A ka komuna që të dominojnë? Tash, kështë përdurimi si t'il është kështë përdurim qoftë nëse është edhe një kështë përdurim në një komun të caktuar, por për hirë të korektsis me që përmende, po hiqë këtu Prishtinën me qenë se ka konsumator mëse shumë ti, do të përmendja distriktin e Mitrovicës, që ka dalë për gjatë viti 2023 si distriktin me nëse shumë ti kështë përdurimit të energjisë elektrike, pasaj është Frejzaj dhe Peja. Këto tre i qytete. Po, që është të shku rrymat kushton ma lirë? Që është të shku kampanja dhe më tash? Qëfar feedback o kene pasë prej qytetarve, prej bizneseve, prej raportimeve? Këtës beson se kjo kampanje ka posur dhe po vazhdojnë të ketë ndikim gogja të malë, sepse ne e thuaja në baza ditore bëjmë publikime në rjetet sociale duke arritur që duke munduar që të vetëdijsojmë konsumatorët tanë për kryesisht pasojat e kështë përdorimit të energjisë elektrike, sepse përveç këtyre që i përmenda është edhe një pasoj tjetër e rrezikshme në rast se një konsumator kyçet në rrjetin elektrik, e që është vetë siguria e ti dhe atyre për rreth. Sepse ti po bën diçka për te një instalimi profesional të rrjetit elektrik, dhe në rast e ti nëse bën një lidhjet e tilë mund të jetë me pasoja fatale. Kështu që edhe kjo është një nga ato që ne gjithmonë munduam të shpjegojmë konsumatorëve për rrezikun e mundshëm për te këtyre që i përmenda, që mund të ketë kushdo që e kështë përdurë në gjinë elektrike. Fushata përshkon shumë mirë dhe kjo vërrejet mësë miri edhe në teren, por vërrejet mësë miri edhe në nivelin e zvoglimit të humbjeve në rjetë. Sepse, në vitin 2013, kur keci ka filluar së operuari, humbjet e përgjithshme në rjetin elektrik të Kosovës kanë qenë 31.02%. Pra, a mund të imaginoni, gati 1/3 energjisë elektrike që u fut në rjet ka humbë. Dhe kjo ka ndodhë në atë ku për dy arsye, përshkak se është rrëshiguar një rjet elektrik në një gjendje shumë të rënë. Po, një vjetër plus i vjetër. I vjetër, në të cilin nuk është investuar me dekada, sepse investimi në rjetë po ashtu ndikon në rjedhën e energjisë elektrike, qka si pas disa parametrave deri në një përqindje të vogër të caktuar është e lejuar, por kështë përdurimi ka qenë shumë i madhë, qka e ka rritë këtë përqindje. Me gjithat, duke parë këtë rëzik, për jatërë, keci ka filluar të operoj me njëherë në dy drejtime, që është investimi në rjetë, e që vazhdojnë naturisht akoma, dhe luftimi i fenomenit të kështë përdirimit të energjisë elektrike, që po ashtu vazhdojnë. Sa është kjo përqindje momentale? Po, në dhjetor të vitit 2023, si pas statistikave pra të fundit që i kemi,
kjo përqindje ka rënë në 15.32%, që nënkupton se pak më shumë se 50% kanë rënë humbjet, fal aksioneve të përditshme që i realizon Keci për kontrole tek të gjithë ata keshpërdorues për të cilët dyshon se po e keshpërdorin energjinë elektrike. Dhe këtu, nëse me lejohet edhe një detaj të shtoj, Keci është dhe vazhdon të mbetet i pa kompromis në raport me keshpërdoruesit e energjisë elektrike. Ka një grup të madh të ekipeve të cilat operojnë në bazat ditore në të gjitha distriktet e Kosovës, në të gjitha fshatat e Kosovës, qytetet e Kosovës, për të identifikuar keshpërdoruesit e energjisë elektrike dhe brenda ditës se realizojnë mesatarisht një 400 kontrole. Dhe për kuriozitet, vetëm për gjatë vitit 2023, pra prej janari deri në dhjetor 2023, janë realizuar afër 100.000 kontrole në mbar Kosovën. Wow, do të thotë Keci është duke punuar te kjo pjesa edhe me të vërtet një lajm fantastik, sidomos për neve qytetarëve që kemi nevojë për shërbimin më të mirë të Kecit. E shërbimi më i mirë i Kecit vjen duke i gjetë këta që e keqëpërdorin rrymën edhe i ndalojmë këtu keqëpërdorime të cilat me të vërtet janë pa pikë shije. Nuk i kuptojnë asna, por me gjithat shëqyrë që ju kena, se pa ju në asë të dritë asna këshën rejse. Farim dretë shumë, zotë Rivizem. Ishte shumë kënaqësi. Ishte kënaqësi. Kënaqësi është ime, farim dretë juve. Mirë, ne nga kjo besede kalohem njëherë linjën tek Emira, e cila do na prezantoj lidhjen direkte. Faleminderit shumë Enor dhe Pranvera, e tani ne emisionin do ta vazhdojmë me një material tjetër të përgatitur të cilën